janë të ftuara të koordinojnë. Zëvendës kryeministri Aledina Mandia ka kërkuar të shqyrtohet me urgjencë nga task forca çështja e administratorit të njësisë bashkiake numër 2 në Tiranë, Eliz Gjoza, i cili u akuzua nga prokuroria për shkelje të detyrës. Në deklaratën e dhënë për mediat, Mandia thekson se denoncimi bërë në prokurori me akuzën e regjistrimit të 70 personave në një banesë është bërë i pathelluar. Ndaj Mandia ka kërkuar informacion urgjent nga drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, Haki Çako, për procedurën e ndjekur dhe veprimet e kryera për verifikimin e rastit në fjalë, si dhe kopje të plotë të kallëzimit. Nga ana tjetër, Mandia deklaron se janë konstatuar punësime gjatë fushatës zgjedhore në drejtorinë e hekurudhave. Për këtë ajo ka kërkuar informacion nga Ministri Transportit Sokol Dervishaj, si dhe i ka propozuar marrjen e masave duke i cilësuar kontratat e reja në shkelje me kodin zgjedhor. Po sot, zyra e zëvendës kryeministres deklaron se janë marrë shqetësime nga punonjës të drejtorisë përgjithshme të Hekurudhës, që po ushtrohet rysni për të marrë pjesë në aktivitetet elektorale. Në përgjigje të kërkesës, Ministri Dervishaj deklaroi se ka ngritur një grup pune për të verifikuar shqetësimet. Po ashtu, Dervishaj ju kërkon punonjësve që të denoncojnë çdo lloj presioni që u bëhet.